Të dashur qytetarë dhe qytetare, dje Tirana njohu protestën më të fuqishme në tërë ekzistencën e saj, mbase 200.000 qytetarë vërshun në sheshet dhe rrugët e saj me kërkesën për dorëheqjen e Edi Ramës. Por, siç ka faktuar historia, diktatorët të vërbuar nga pushteti nuk ndigjojnë të tjerët, nuk njohin realitetin dhe sfundi nuk marrin ndonjëherë vendimet drejta. Ai sot, në monologun e tij, u rrek përsëri të fajsoj protestën për turizmin, madje solli edhe shembuj të agjensive që protestojnë. E vërteta është se antimitingjet e Ramës, por edhe të njëjë agjencie, janë të tëra akte antidemokratike, mbasi armiku numër 1 i turizmit në Shqipëri sot për sot është Edi Rama. I jep dorëheqjen që të vinë turistët me qenë se ti e shtroven çështje kryesore. U ndal gjerësisht në mendsinë e tij të vjetër komuniste për fashistët dhe thirrjet fashiste të protestuesve. Edi Rama me këto nuk mund të mashtrosh njeri. Protestuesit janë në një mision të madh të përmbysjes së diktaturës autokratike që instalove bashkë me klanet e drogës, organizatat kriminale dhe qeveritarët e tu. Ndaj dhe ka vetëm një rrugë, jep dorëheqjen në mënyrë që kjo verë të shndrohet në verën e fitores demokracisë, fitores shqiptarëve. Po, në protest ka dhe do ketë banor, qytetar, shqiptar që nuk banojnë në Shqipëri, që banojnë në Kosovë, Maqedoni, por që banojnë në mbar Europën dhe botën. Shqipëria është dheu i dashur i tyre dhe ata përjetojnë në dhimbje të madhe dramën e tmerrshme që i krijove këtij vendi duke përzarë nga Shqipëria si me platformën e Vasor Trubillovicit 2 herë më shumë se sa serbët në Kosovë, duke përzarë vetëm hapësirën e Bashkimit Evropian 1.100.000 shqiptarë në 10 vite. Fole se dy gjëra nuk negocion ti, të ardhurat të rritjen ekonomike, por ato të ardhura i përvetëson ti dhe oligarkët e tu, kurse shqiptarëve u ngelen thërrime. Ndaj dhe ajo që mbetet të bësh, akti më i rëndësishëm, i jep dorëheqjen sa nuk është vonë. Ky revolucion, kjo protest, kjo lëvizje nuk ka të ndalur, do realizoj plotësisht misionin e saj. Është një lëvizje çlirimtare në raport me diktaturën tënde autoritare. Lëvizja do fitojë.